Kryesuesi i delegacionit nga Parlamenti Evropian Tonino Picula tha se në këtë takim dyditor janë diskutuar parimet themelore dhe janë shkëmbyer informacione për zhvillimet në Kosovë. Kosova është vendi i cili do ta ndjekë rrugën e Musa-s dhe siç u përmend, Musa nuk është vetëm marrëveshje, por është hapësira e Musa-s. Ky është një përfundim i mirë për Kosovën me hyrjen në fuqi të kësaj marrëveshje. Shpresoj që në ditët e ardhshme do të shënohet progresi. Kurse zëvendës kryesuesi i Komisionit Javid Haliti tha se takimi është zhvilluar në atmosferë pozitive dhe me debate konstruktive. Ju po thirr institucionet vendore që të përqendrohen në zbatimin e reformave gjithëpërfshirëse me qëllim të zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe përshpejtimit të procesit të integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Në funksion të kësaj shpresojmë që në afat sa më të shkurtër kohë do të themelohen edhe organet e tjera të përbashkëta Kosovë-Bashkimi Evropian. Ndërkohë gjatë miratimit të amendamenteve në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për Stabilizim Asociim, eurodeputetja Udrike Lunacek tha se i çmon shumë lëvizjet pozitive në Kosovë, në fushën e komunikimit ndër komunitete, por tha se ka ende pengesa dhe probleme që e shoqërojnë popullin e këtij shteti. Dëgjuam se një ligj është miratuar vitin e kaluar për të njohur traumën e grave të dhunuara gjatë luftës dhe se ato duhet të kompensohen. Gjithashtu, dëgjuam që ky kompensim ende nuk ka filluar të bëhet, prandaj duhet bërë përpjekje nga kuvendi përmes qeverisë që këto gra të asaj kohe që kanë përjetuar të merrin e dhunës të kompensohet. Kjo nuk do të ndihmojë që ta kalojnë traumën, por të paktën do të ndihmojë për ndonjë trajtim të nevojshëm psikologjik ose njerëzor. Ndërkohë Visa Rymeri pati kritika në zhvillimin e shtetit të Kosovës dhe të ardhmës së të rinjve në vendin tonë. Kemi pasur një historik të pasluftës i cili fatkeqësisht nuk ka ndryshuar pas shpalljes së pavarësisë dhe në të cilin populli i Kosovës kolektivisht e veçanërisht të rinjtë kanë gradualisht dhe vazhdimisht janë shpronësuar ekonomikisht përmes privatizimit, korrupsionit dhe nepotizmit. Janë shpronësuar edhe politikisht përmes natyrës konjunkturale e shpeshherë edhe antidemokratike të shtetit dhe veçanërisht kapjes së tij. Mbledhja e këtij komisioni ka filluar të hënën derisa punimet e saj i ka përmbyllur sot në miratimin e 49 amendamenteve të rezolutës për MSA-n.